pati një surpriz në zgjedhjet e Turqisë. Ndryshe nga kontestimet para zgjedhore, ato ishin zgjedhje model, që do të thotë zgjedhje të pakontestuara, pati një proces transparent të numërimit, rekord për sa i përket ishin 66 milion votues dhe të numërohen në një kohë rekord, bën një dallim shumë të madh me Shqipërinë. Dhe mendoj që këto janë karakteristikat, po le të vim tek procesi politik. Po. Te procesi politik kemi një ndarje që do të thotë mes pozitës dhe opozitës, qeverisë dhe opozitës shqiptare. Qeveria dhe socialistët janë pozicionuar pro drejt për drejt pushtetit në Turqi, që do të thotë pro Erdoganit. Nga ana tjetër, opozita shqiptare që përfaqësohet, ajo pjesë e opozitës shqiptare që përfaqësohet nga Berisha dhe Meta, janë pozicionuar hapur kundër Erdoganit, duke e konsideruar rrezik neotomanizmin në Ballkan. Tani janë kundër Erdoganit apo janë kundër faktit që Erdogan ka mikë te Ramon? Këtu do ta bëjmë ndarjen. Po kjo është e parancishme. Pse them unë, dëgjoj, unë mendoj që nuk ka lidhje me okay. me Edi Ramon në rastin e Turqisë. Pse e them këtë? Sepse Erdogani është lidhur gjithmonë me pushtetin. Erdogani ka qenë mbështetës më i fortë i Berishës se sa i Edi Ramos. Do thoni ju pse? Unë ju jap një fakt. Edi Rama nuk ka ardhur ta mbështesi në fushatë elektorale në Shqipëri. Po. Sali Berishën ka ardhur ta mbështesi drejt për drejt muajin e fushatës elektorale, ka shkuar në rrugën e kombit për t'inauguruar tunelin. Madje është ajo foto famshme ndjesi që ndërpres, është ajo foto bashkë me sloganin e Partisë Demokratike në ato zgjedhje që është edhe Erdogani, po. Po. Dhe madje tuneli dhe rruga u përruan pa u përfunduar. Në 7 herë është përruar tuneli i Kalimashit, në çdo vrim që hape shkonte 7 herë, një herë me Hashim Thaçin, një herë shkonte me Erdoganin, tani gjithë i ka armiq. Të gjithë ata që e mbështetën në 2013 në fushatë elektorale praktikisht i ka deklaruar armiq, po kjo nuk lidhet, pse po. Mos lidhet me Edi Rama. Ka një intervistë në Euroaktiv, në median Euroaktiv të Berishës të bërë 2 muaj më parë, ku deklarohet hapur që partneri kryesor i Shqipërisë në procesin e integrimit s'mund të jetë Turqia, por duhet të jetë Greqia. Pra, ka një ndarje ideologjike, diplomatike të koncepteve që ka Rama dhe Berisha në lidhje diplomatike. Berisha e shikon Greqinë dhe Athinën si arkën e nojës, si e cila mund ta shpëtoj nga përmbytja e madhe e oqeanit ku ai gjendet. Është njëri i cili është i rrethuar, i izoluar në mes dalgëve të Atlantikut, të Britanisë së Madhe, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo Europës. Dhe e vetmja lidhje diplomatike i ka mbetur Athina si bashkëpunim për të rikuperuar më vonë diplomatikisht marrëdhëniet nëpërmjet korridorit diplomatik Athinë, Paris dhe më gjerë.